Kemi një diskutim këtu me stafin. Po nuk del këtu nga filtri. Ik filtri pak, iku. Shife këtu? Tani ajo si quhet? Unë kam një quk. Nuk është çuk, Është quk. nuk është çuk. Më fal, okej, si e Jo quajmë nuk ne është këtë? shuk, sa rrova. Gropën. Çuk janë ato që ka Ornela. Gropsa, nuk është as cute. Kjo të bën të dukesh cute. Ti thua është ke një gropës, nuk është as cute. Ndërsa të thua është ke një quk, është cute. Çuka bëhen të hunda, janë njolla kafe nga dje. Përveç atyre, e qukëzuar, Dy video, dy video, 2 minuta video. Njerëz, nëse nuk quhet kjo quk, a mund ta quajmë nga sot e tutje quk? Si jam? Thank you. Okay guys, nuk di çfarë do jam ju thënë për diçka e bëra këtë video. Ua, sa frika këtu, a mund të ri këtu moderator? Gati 20 sekonda, ju duam shumë. Faleminderit që po na ndiqni. Po doja më them këtë fustanin që po pyesje pafund. E gjeni tek Elizabeta Franchi te Marina. Ju duam. Mami, mami, po të bëj një video. Çfarë bën me video? Video Mirë. Mos e bëj për kështu. Për çfarë? Mos e bëj. Ah, po e Nga pi. Amsterdami, po pim kafe me shqipë. Mami, mami, po të bëj një video. Çfarë bën me video? Video Mirë. Mos e bëj për kështu. Për çfarë? Mos e bëj. Më i bukur Amsterdami. Shumë i bukur. Po shumë rrëmuj, ë? Shumë rrëmuj, si të bëhet tani këta? Ta ulen tokë. Po. Po kjo, me s'ka se bërë. Allah, Allah, që Ke shpikë se nga bicikletat. Më prioritet ka bicikletat se sa njerëz këtu. Po. Neve. Po këto çfarë bëjnë kështu këto me neve?